Bisedoj me nutricionisten Hyrida Basha këtë herë për algën spirulina. Mirë se vjen Hyrida. Mirë se ju gjej Bruna. Duket një produkt i cili vitet e fundit diskutohet shumë, kërkojmë informacion dhe unë gjithmonë i referohem atë informacioni që është i filtruar edhe vjen nga profesioniste, kam të rëndësishëm këtë gjë. Të flasim për algën spirulina. Të gjithën gjatë ditëve tona, muajt apo jetës tonë, kemi momente kur ndihemi të pafuqishëm, kur ndihemi pa iniciativën për të bërë diçka ndryshe, ndoshta për të dalë nga ajo zona e rehatis. Dhe me sa duket, pas ka një produkt që na vjen në ndihmë, veçanërisht në momente të tilla, kur e ndjejmë trupin tonë pa shumë rezistencë. Në fakt, për këtë arsye dhe kam zgjedhur të flasim për spirulinën sot, sepse jemi në një moment ku virozat janë kudo të shpërndara, që do të thotë që pikërisht do të thotë që sistemi imunitar tregon se ka pësuar rënje, po gjithashtu kemi edhe ditë të cilat janë fare pa energji dhe duhet gjithmonë një stimul për ta nxitur këtë energji në metabolizëm. Dhe në fakt spirulina është një ndër ato produkte, dhe prandaj nuk preferoj të përdor fjalët magjike etj. Etj. Sepse të gjitha ushqimet nëse kombinohen në formën e durë duke shtuar edhe suplemente të tilla, bëhen magjik pastaj. Por spirulina është nga ato suplemente për të cilat është folur shumë dhe është vënë në pikë pyetje a duhet përdorur apo jo. Duke qenë që bën pjesë tek integratori, më fal, tek suplementet ushqimore ose të shtesat ushqimore, sepse gjithmonë duhet të eliminoj fjalët e huaja, vjen në diskutim a duhet apo jo. Por në fakt gjithmonë është vendosur në diskutim për kategori të caktuara. Të caktuara, po, pikërisht. Nëse jo flasim për persona të cilët gëzojnë shëndet të plot edhe ndjekin një regjim të shëndetshëm ushqimor. Të paktën informacionin tim, nëse është ndryshe, jo, kështu është. Ideja është që kur flasim ose le të themi kur e vendosim në pikpyetje përdorimin apo jo bashkëngjitur me një regjim ushqimor të njëris për suplementeve, kemi të bëjmë në këtë rast për minerale dhe vitamina. Pra, supozojmë, nëse individi nuk ka asnjë lloj pamjaftueshmërie apo deficiencë të vitaminës D apo të diçka e tjetër, nuk ka ndonjë arsye për ta shtuar atë. Pra, nëse mjeku nuk e shef të arsyeshme për ta shtuar këtë suplement në formën e vitaminës apo mineralit, sigurisht që nuk është e nevojshme për ta marrë dhe këtu vjen diskutim a ta marrim apo mos e marrim. Por suplemente të tilla si spirulina, klorela, filizi elbit e të tjera me radh janë produkte ushqimore të cilat nuk bëjnë asnjë dëm nëse vendosen në organizmin tonë nëpërmjet regjimit. Përkundrazi, japin një benefit shumë të madh duke kombinuar në mënyrën e duhur. Spirulina është një algë e cila gjendet si në ujrat e freskët ashtu dhe të kripura. Sigurisht është një algë njëqelizore dhe nëpërmjet procesit të fotosintezës, si çdo lloj bime tjetër gjethe e gjelbër, kryen këtë lloj procesi duke fituar energji nëpërmjet klorofilës. Pra klorofila është pigmenti që jep edhe ngjyrën, le të themi. Dhe patjetër që nëpërmjet kësaj dhe nëpërmjet gjitha bimëve ne përfitojmë atë që quajmë oksigjenin, që është le të themi molekula e jetës. Por, spirulina, në përveç kësaj, përmban sasi të konsiderueshme të disa elementëve, të cilat quhen fikocianina, që janë antioksidantët, të cilët asaj i duan për të mbijetuar në terrenin ku ajo jeton, le të themi edhe zhvillohet. Por, në këtë lloj forme, përveç të merë ngjyrën blu në jeshile të errët, nga ana tjetër ndihmon edhe për të rregulluar ose për të frenuar prodhimin e qelizave kancerogjene dhe radikalëve të lirë. Normalisht, qelizat i nënshtrohen oksidimit duke nxitur formimin e radikalëve të lirë dhe ndonjëherë edhe zhvillimin e qelizave tumorale. Pikërisht, element antioksidant, të cilët kanë dhe rolin e antikancerogjenëve si fikocianinat, sigurisht ndihmojnë ndihmojnë të gjithë ne për të frenuar prodhimin e këtyre radikalëve të lirë. Sigurisht që nuk është një klik dhe gjithçka u zhduk, por nëse ne në mënyrë të vazhdueshme vendosim këto produkte në dietat tona ushqimore, pra në një smoothie, në një sallatë, në formën e kapsulave e të tjera me radhë, sigurisht që ta bënin këtë frenimi. Pra nëse kujdeseshim thuajse gjithë ditës për veten, arrim ta bëjmë këtë gjë. Nga ana tjetër, duke lidhur përsëri me energjinë, duke qenë që ka një kalorazh rreth 200 kalori, le të themi për 100 gram gjithmonë, atëherë do të shihnim që vlerat në proteina janë shumë të larta. Dhe ajo çfarë bën të rëndësishme këtë algë është fakti që proteinat janë të plota. Kur kemi folur për proteinat, kemi folur për burimin bimor dhe shtëzor, dhe kemi folur pikërisht për praninë e aminoacideve esenciale, ato nën të cilat trupi nuk i sintetizon dot vet, por në mënyrë të padiskutueshme duhet i marr prej ushqimeve. Alga spirulin është një ndër ato elemente të cilat përmbajnë 9 aminoacidet esenciale në proteinën e tyre, duke na ofruar një protein të plot
dhe duke ndihmuar kështu edhe muskulaturën. Pra individet të cilët kanë nevoj dhe e kanë qëllim të vetin bërjen aktivitetit fizik në mënyrë jo vetëm të moderuar, po dhe sportive le ta quajmë, ose individet që vërtet merren me një sport të caktuar, është shumë e rëndësishme që përpara aktivitetit fizik të konsumojnë spirulinën. Në të njëjtin moment, jo vetëm që forcojnë masën e tyre muskulare, por nga ana tjetër pengojnë dëmtimin e muskulit gjatë aktivitetit fizik apo gjatë çlirimit të acidit laktik, që zakonisht ndodh nga sforcimi i muskulit në aktivitetin fizik. Në çë mënyrë duhet ta marrim algën spirulina? Në varësi të problematikave shëndetësore që kemi, në apo në varësi të qëllimit. Po, për ata që janë të shëndetshëm dhe zgjedhin që ta kenë pjesë të regjimit të tyre ushqimor, dhe më pas kalojmë më specifikisht tek problematikat e ndryshme të cilat i lehtëson në qoftë se përdorim spirulinën, por edhe për ato kategoritë që nuk duhet ta përdorin në një moment të caktuar të jetës së tyre, dhe ndoshta më vonë mundet që edhe ta marrin algën spirulinën. Në fakt ju pa qëllim e përdora fjalën në varësi të qëllimit që kanë, sepse duke ne në fakt në tryezë shohim formate të ndryshme të spirulinës. Edhe një pjesë vjen në formën edhe si pluhur po shoh. Në formën e pluhurit, në formën e kapsulave dhe në formën e tabletave. Kjo si pasoj e gramit të spirulinës që ndodhet në një tablet, në një kapsul, apo në 5 apo 10 gram në formën e pluhurit. Pra, në qofë se ne do duam të konsumojmë spirulinën pa në një qëllim të caktuar, po thjesht duhet ta kemi në organizmin ton, atër do të mjaftonin 1 deri në 5 gram, ose ndryshe 2 deri, më fal, 4 deri në 6 tableta nëse flasim për spirulinën suprem. Pra gjithçka varet nga sa gram ka në një kapsul, apo sa gram ka në një tablet, apo sa duham të marrim pluhur në përmjet lugës tek pluhuri. Sa si për të cilën, në këtë ras, nuk është e nevojshme që të konsultohemi me një mjek. Jo, absolutisht. Absolutisht jo, përveç rasteve, kur, kemi thënë gjithmonë, kur individi ka alergji nga një protein. Dhe duke qenë që është një produkt që përmban sasi të konsiderueshme të proteinës, sigurisht që mund të ndodhë në një reakcion alergjik, por kjo nuk varet nga, ose le themi nuk vjen si pasoj e dëmit që shkakton spirulina, por si pasoj e një protease që individi nuk e ka dhe normalisht krijon një lloj shqetësimi në organizmin e këtij lloji individi që e konsumon. Lidhur me këtë, ose le të themi në rastet kur individi ka probleme të caktuara, të tipit kolesterol të lartë, rinit alergjik, apo sëmundje kardiovaskulare, e të tjera me radhë, sigurisht që këshilla e mjekut vlen në këtë rast, sepse krahas medikamenteve, individi duhet të shprehi mjekut edhe regjimin e vet ushqimor, përfshirë dhe suplementet që përdor. Në fakt, spirulina është nga ato ushqime që mund të quhen të plota, sepse përmban njëjt edhe karbohidratet, të cilat janë shumë të rëndësishme për organizmin tonë, dhe ndërto një pjesë të konsiderueshme të karbohidrateve i ka fibra, dhe nga ana tjetër përmban si proteina edhe yndyrna. Sa i takon yndyrnave, përmban ato yndyrnat që ne quajmë acide yndyrore esenciale dhe të shëndetshme, që janë omega 6 dhe omega 3, në raport të një pra yndyrnat e mira, pikërisht, dhe për këtë arsye konsiderohet ndër ato ushqime që luftojnë edhe kolesterolin. E dim që kolesteroli është një lipoprotein që në varësi të densitetit ndahet në lipoprotein me densitet të lartë, ajo HDL-ja që ne konsiderojmë kolesterol i mirë, dhe patjetër spirulina ndihmon rregullimin e kësaj balance, pra rrit nivelin e kolesterolit të mirë dhe ul nivelin e kolesterolit të keq, pra LDL-s, lipoproteina me densitet të ulët. Çfarë do ndodh? Të gjitha strukturat yndyrore në organizmin ton kanë tendencën të nështrojnë procesit të oksidimit dhe formojnë ato që quhet peroksidim i yndyrnave, që është një pararoj e çdo lloj sëmundje apo problematike shëndetësore, përfshirë këtu sëmundjet kardiovaskulare, obezitetin, sindromin metabolik dhe gjithçka tjetër. Në këtë lloj rasti, konsumi i spirulinës si pasojë përmbajtjes së omega 3-shit dhe omega 6-s ndihmon në frenimin e peroksidimit të yndyrnave, duke pastaj si rjedhoi e limituar edhe formimin e disa sëmundjeve të tjera shëndetësore që lidhen me sistemin kardiovaskular në përgjithësi. Dhe nëse do të qëndronim përsëri këtu, sepse e dim që sistemi qarkullimit gjakut përfshin dhe enët, jo vetëm kaq, pra si fillim nëse ne depozitojmë lipoproteina në muret e paretet e brendshme të enëve të gjakut, sigurisht do të fillojë ai që ne quajmë hipertensioni arterial, që është një rritje e trysnisë së gjakut si pasojë e ngushtimit të diametrit të enëve të gjakut. Në raste të tilla, spirulina ka një efekt çlirues ose relaksues të enëve të gjakut, sepse nxit formimin e oksidit nitrik ose të azotit, le ta quajmë kështu, i cili ndihmon rregullimin ose çliron tendosjen e enëve të gjakut. Në këtë lloj forme sigurisht kemi një balancim të presionit arterial sistolik dhe diastolik. Kështu që nëse i referohemi sistemit kardiovaskular, kemi aleatin më të mirë. Aleat i mirë edhe në këtë problematikë shëndetësore.
i cili mund të përdoret si kundër tithe, krahas edhe medikamenteve që personi është duke marrë gjithmonë, duke e konsultuar me dhe këshilluar me mjekun profesionist që ju ndjek edhe ju këshillon e ju përshkruan edhe recetën që ju merrni. Për gratë të zëna, vendose gjithmonë në diskutim, sepse është një moment, një periudhë jetës në cilën kthehet vëmendja tek një shëndet i mirë, por edhe gjithçka që nëna konsumon përkthehet në një shëndet më të mirë të fetusit, por edhe të bebit në të ardhmen, të fëmijës në të ardhmen. Këshillohet apo nuk këshillohet? Se në këtë rast vendoset në diskutim, duhet apo nuk vendoset duhet në diskutim, në fakt spirulina vendoset në diskutim si pasojë faktit që duke qenë alg mund të përmbajë toksina dhe metale të rënda. Dhe pikërisht në këtë arsye, në këtë moment është arsyeshme që ne të konsultojmë me ginekologun apo në rastin kur jemi duke dhënë gjë me pediatrin. Sepse pikërisht për hir të përmbajtjes së toksinave, të cilat nuk është që janë të rrezikshme, por asnjëherë nuk i dihet se si mund të reagojë një individ. Pra, thënë këtë, do të thotë, sepse duke thënë kështu mendohet sikur më mirë të mos e marrim fare spirulinë. Absolutisht jo, nuk është kështu. Thjesht është gjithmonë evolitshme që mjeku t'i referohet që kemi ndërmend të konsumojmë këtë. Dhe pastaj është mjeku ai që përcakton nëse po apo jo. Për individët e tjerë, pra për zonjat, qoftë edhe në menopauzë apo qoftë ato që kanë probleme të ciklit menstrual, është mirë ta përdorin sepse sigurisht ndikon dhe rregullon balancën hormonale. Që në momentin që vendoset në gjak, sigurisht që ka një veprim thuajse në të gjithë organizmin. Kurse te nëna shtatzan, gjithmonë për të qënë më të sigur, është mirë që të konsultohen me mjekun para prakisht. Tregoj që është një aleati mirë në rastin e problemeve me sistemin kardiovaskular. Problematikat të tjera shëndetësore që e kanë aleat. Po, spirulinën. Është rinit i alergjik, duke që jemi në një stin ku vërtet alergjit ose inflamacionit e rrugëve nazale janë të shpeshta dhe janë të dukshme, sigurisht që gjithmonë në bazë të studimeve është vënë re që spirulina ndikon shumë mirë dhe si një lloj antihistaminiku. Mandje krahasuar me disa antihistaminik të tjerë që përdoren kryesisht në këto situata, është vënë re që spirulina vepron edhe më mirë. Sigurisht që studimet vazhdojnë dhe bëhen dhe ka gjithmonë nevojë për ta forcuar këtë lloj vërtetimi, por gjithsesi përkohësisht flitet se spirulina është një ndër antihistaminikët më të mirë. Pra ata që kanë probleme me rrufën, me kollën, se kur flasim me terma dashnë kuptojmë, lotët në sy, kruajtje të syve për hir të alergjive dhe alergenëve që ndodhet në mjedis, sigurisht që spirulina është një mik shumë i mirë. Po ashtu, duke qenë që është shumë e pasur me hekur dhe mineralet të tjera si mangani dhe zinku dhe magnezi, është një aleat shumë i mirë dhe individve që vuajnë nga anemia, por gjithmonë flasim për anemin si pasojë e mungesës e hemoglobinës, apo si pasojë e mungesës e rrozave të kuqe të gjakut. Pra nuk kemi të bëjmë këtu me ato anemi të lindura, sepse është tjetër gjë. Edhe do të trajtuar ndryshe. Po pra, shkaku pse kemi anemi, jo domosdoshmërisht vjen vetëm prej këtyre dy arsyeve që un thash, ka pafundësisht le të themi shkaqe, përfshir këtu edhe ndonjëherë marrja ose keq përdorimi disa medikamenteve të caktuara. Ndaj spirulina tek personat që kanë rënje të nivelit të hekurit në gjak, së bashku me rënje të rrozave të kuqe apo hemoglobinës, është vënë re që pas përdorimit konstant 1 deri në 5 gram ditë për 4 muaj me radhë, është vënë re që kemi një rritje të dukshme ndaj kësaj, si po ashtu edhe tek individët diabetik që unë nuk harroj kurt mos i domethënë të mos i përmend sepse vërtet është një target grup që ka problematika shëndetësore. Sigurisht edhe është shumë i ndjeshëm ndaj çdo produkti. Duhet apo nuk duhet, çfarë efekti ka, sepse ndoshta diçka e vogël në dukje mund të kthehet në një problem shumë madhor. Po shoh kategori të ndryshme të spirulinës, por ajo që më tërhoqë vëmendjen është spirulina premium. Po. Spirulina premium ose supreme. Çfarë ka ndryshe nga spirulina? Nga të tjerat. Së pari, formatet janë të ndryshme, po pavarësisht kësaj, cilësia dhe garancia është 100% maksimale. Patjetër janë produkte bio, edhe janë 100% bio, pra janë produkte të cilat janë të certifikuara dhe për këtë arsye nuk vendoset asnjëherë në pikpyetje cilësia që kompania Neranzio Front tregu shqiptar. Dhe sa i takon pastaj formatit, dy të parët, pra kapsula dhe pluhuri vijnë si pasojë facilitetit që individi ka. Dikush ka nevojë ta përdori pluhur për ta vendosur në një smoothie apo në një sup, dikush tjetër ka më kollaj kapsula sepse shkon me vrap në punë dhe nuk ka kohë të bëj smoothie. Kurse spirulina supreme, pa diskutim që vjen në formën e tableta edhe për hir të këtij lloj faciliteti, po ajo çfarë e veçon nga
pjesa tjetër e spirulinës është fakti që nuk përmban jod. Zakonisht duke qenë një produkt detar, sigurisht që ka sasi të konsiderueshme të jodit apo jo. Dhe individët caktuar, të cilët vuajnë nga hipertiroidizmi, pra mbi prodhim i jodit në organizëm, nuk do të ishte mirë të përdornin produkte që përmbajnë sasi jodi, sepse në fakt nga kjo po vuajnë, pra nga mbi prodhimi i tij. Dhe zakonisht përdoren produkte të cilat ose frenojnë prodhimin e tepërt të jodit, ose nuk përmbajnë jod dhe nuk krijojnë asnjë lloj problemi. Dhe spirulina suprem është pikërisht vjen engas për këta individ, madje spirulina suprem është edhe e përdorur nga astronautët në NASA dhe kjo nuk është kështu, si prallë me mbret, është e vërtet. Pak shumë interesant. Po, sepse për hir të energjisë që cilësin, por edhe vlerat. Po, dhe për këtë mund edhe të kërkojnë në internet, sepse është një informacion i vërtetë. Spirulina suprem, duke qenë që është më e kondensuar, më e përqendruar, sigurisht që ofron edhe më shumë energji, përmban sasi të konsiderueshme të beta-karotenit, që janë edhe këto në formën e antioksidantëve, por gjithashtu që janë antioksidant antikancerogen, përveç faktit që janë edhe antioksidues shumë të mirë të këtyre yndyrnave që unë përmenda pak më sipër. Kështu që Supremi vjen pikërisht për këtë dhe dua të citoj duke qenë që ndalem tek jodi, pavarësisht se mund edhe ta zhvillojmë në një moment tjetër, dëgjoj shpesh të thonë dhe nuk e dëgjoj vetëm nga individët e thjeshtë, se një individ i thjeshtë jo domosdoshmërisht ka informacion mbi çdo lloj fushe, por e dëgjoj ndonjëherë edhe nga ata specialistët që të mos shkojnë në det se ka jod. Jodi nuk është gaz, pra nuk thithet. Jodi hahet, në kuptimin është në ushqime. Pra individët që vuajnë nga hipertiroidizmi, mirë është të konsumojnë ushqime pa jod, por kjo nuk lidhje me praninë e tyre të qëndruarit në det apo në rër. Mendoj se në këtë rast ne duhet të ndalemi në një nga takimet tona për të dhënë informacion të detajuar sepse është një problem madhor ky tek personat të cilët jetojnë me këtë shqetësi. Ose paradoksi tjetër që nuk duhet të konsumojmë brokoli apo lule lakër për ata që kanë gojtër, ndërkohë që e dim shumë mirë që gojtrogjenët në temperatura të larta shkatërrohen, kështu që nuk jo domosdoshmërisht nuk duhet përdorur, thjesht duhet gjetur metoda e gatimit. Të thelluar, sidomos nëse kemi problematika të caktuara shëndetësore që të mos e kufizojmë veten për disa produkte që mund të ham apo ndoshta edhe për disa pushime të mira që mund të bëjmë. Sepse kemi këtë informacion të gabuar edhe të mos i bëjmë me frikë, megjithatë të shohin në internet nëse kanë kuriozitetin, jo vetëm për ato që janë kuriozitete interesante, por edhe për të gjitha produktet, për cilat ne bisedojmë, produktet cilat i marrim nga dyqanet në ranci dhe ndalemi e japim informacion për ta, një informacion herë i përgjithshëm dhe herë tepër i detajuar, megjithatë ajo që ne synojmë përmes nutricionistes është të grishim edhe kuriozitetin tuaj që të thelloheni më tepër dhe t'i bëni pjesë të regjimit tuaj ushqimor për një shëndet më të mirë për të parandaluar problematika shëndetësore të cilat edhe në qoftë se i keni për t'i lehtësuar simptomat e tyre dhe për t'i përmirësuar për një cilësi më të mirë të jetës. Faleminderit shumë Jurida. Faleminderit vetëm një gjë të vogël kur flasim për të parit në internet, gjithmonë nën kuptojmë sajte të certifikuara që është PubMed, çdo studim ka gjë. Po, çdo studim ka të filtruar. Pra nëse është në PubMed, gjithçka është e vërtetuar. Kjo është interneti, domethënë. Bëre mirë që unë referoj edhe një herë në vëmendje edhe pse unë nuk haroj asnjëherë ta nënvizoj në burime të sigurta nga profesionistët. Megjithatë, nëse dëshironi të dëgjoni bisedat që ne zhvillojmë me nutricionistën Hyrida Basha dhe të gjithë të ftuarit tan, gjithashtu në kanalin ton në YouTube, i riktheheni sa herë të dëshironi. Atëherë kur ju keni mundësi, e di që shumë prej zonjave që na ndjekin edhe janë duke bërë punët në këto momente, përpara se të flen, hapin YouTube-in edhe dëgjojnë një bisedë që i pasuron me informacion mbi të gjitha për një shëndet të mirë, se çfarë mund të bëjnë në shtëpinë e tyre, se çfarë të zgjedhin dhe si të zgjedhin zgjuar. Shkojmë më njëherë një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish me një tjetër mikesh në Vilën 24 sot.